Mbrëmja artistike e afro 30 nxënësve të shkollës Talenti kam bledhur në Pallatin e Kulturës Aleksandër Mojsiu të Durrësit. Veç nxënësve, prindërve dhe mësuesve, edhe shumë të apasionuar pas artit dhe muzikës klasike. E veçanta e kësaj shkolle është se krahas përvetësimit të njohurive nga shkencat eksakte dhe ato shoqërore, këtu nxënësit mund t'i dedikohen edhe muzikës, pasi secilit nxënës i jepet mundësia të luajë në një instrument në bazë të prirjeve individuale të gjithë secilit. Kjo mbrëmje nxorri në dukje punën e palodhur të stafit të shkollës Talenti, të cilët arritën mjeshtërisht që edhe këta fëmijë të vegjël të interpretonin në mënyrë virtuoze tinguj të kompozitorëve të shquar botëror, si Mozart, Joseph Haydn e të tjerë. Në koncert pati interpretime në piano, violin dhe kitarë.